Und das sind nur die Briefe, die du für mich bekommen hast. Ich bin erst 4 Tage in New York. Për të tymbëdhjet e vitit, Rana niste flasë dhe këtë të dorë me gjune veprave Gjermane. Artistëve shqiptari bashkojnë regjizor, kinas, shkrimtar dhe muzikan Gjerman, për të sillë një larmi aktivitetesh kulturore. Janë aktivitete që kryesisht joshin dhe ftojnë të rinë të përballen me sfidat e sotme të fake news, por edhe me të shkuarën komuniste, me akmarrjen apo pajtimin. Kemi menduar jo vetëm për muzikë, teatr dhe kinema, por edhe për biseda konstruktive, apo një ditë të dedikuar për të orientuar karrierën dhe punësimin. Gjeshta Gjermane vjen këtë tetore dhe me diskutime apo masterklase me studentët, si në universitete, po ashtu edhe në qendrën Goethe. Kinemaja dhe skena teatrale janë edhe këtë herë dy oazet kulturore të tetorit Gjerman. Por eventet e kalendarit artistik nuk përjashtojnë muzikën klasike apo takimet e kulinarisë. Për ambasadoren Susan Schutz, kë kalendar synon për afrimin e kulturave. Për ne është kënaqësi që mund të vijojmë edhe për këtë vit me traditën e tetorit gjerman me një program të larmishëm. Me moton frymëzuar nga njerëzit, edhe këtë vit dëshirojmë të arrijmë që në aktivitetet tona, shqiptarët dhe gjermanët të punojnë dhe përjetojnë së bashku, të shkëmbejnë kultura e të mësojnë prej njëri tjetrit. Eventet e këtij tetori do të marrin jetë jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe.